Zbardhet ngjarja në Shkodër. Policia ka dhënë detaje lidhur me shpërthimin e ndodhur në panelin elektrik. Pas hetimeve intensive është zbuluar se Hysni Ymeri ka humbur jetën pas shpërthimit me lëndë eksplozive. Vrasja ndodhi në datë 29/12/2025 në lagjen Manush Alimani. Në pranga ka rënë Gerti Bushati, Ergys Ibrahimi, Edison Hasaj dhe Gjergji Zefi. Sipas policisë, këta shtetas kundrejt pagesës në bashkëpunim me njëri tjetrin më datë 29/12/2025, duke përdorur lëndë eksplozive e dyshuar me telekomandim në distancë, kanë shpërthyer panelin elektrik të pallatit ku banonte shtetasi Hysni Ymeri. Gjatë veprimeve procedurale, kontrolleve të vendeve dhe ambienteve, si dhe kontrolleve personale, janë gjetur dhe janë sekuestruar në cilësinë e provave materiale 28 celular, një automjet Mercedes-Benz, rrobat e veshura nga autori dyshuar që ka vendosur lëndën eksplozive, municion luftarak, një sasi monetare në lekë dhe euro, një sasi lëndë narkotike, një sasi lëndë kokain, 3 pajisje gjurmuese GPS, 2 kamera sigurie dhe një laptop. Ndërkohë vijon puna për zbulimin e personave të tjerë të implikuar në këtë ngjarje dhe dokumentimin e plotë të saj si dhe sqarimin e motiveve. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë së Shkodrës për veprat penale, vrasje me paramendime kryer në bashkëpunim, shkatrimi pronës me eksploziv, mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe i municionit, prodhimi dhe shitja e narkotikëve e kryer në bashkëpunim dhe prishja e qetësisë publike.